Pas koncertit me Serenat Korçare, vetëm pak ditë më parë në pazar në Korçës, një tjetër koncert vjen në Korçë. Kësaj radhe, një grup instrumentistësh të teatrit, operas dhe baletit solli në mjediset e Muzeut Arkeologjik, një koncert dhome me instrumentat e frymës. Elton Katroshi, instrumentist, mendon se ka ardhur momenti i rikthimit të jetës artistike në vend, pasi qytete si Korça me një drejtim turistik kanë shumë nevojë për koncertet e kësaj natyre dhe jo vetëm, edhe për të tërhequr sa më shumë turistë të huaj dhe vendas. Këto koncerte janë një ndihmës shumë e madhe dhe janë pjesë e turizmit në të gjitha vendet e botës. Dhe sidomos turistëve të huaj këtu në Shqipëri dhe sidomos në Korçë, sepse turistët e huaj janë pak më të mësuar në të edukuar në kuptimin e mirë të fjalës me muzikën klasike të dhomës. Dhe normalisht një këto lloj aktivitetesh për ata është një plus shumë i madh, po një plus shumë i madh edhe për Korçë. Në fakt, në Korçë të bëshku kanë fillu atë qërëtë, ashtu në dhejti hapi, ashtu jetë pësat të qëtë? Unë uroj gjithë shpirt që të bëjt një hapje, sepse pa muzikë dhe pa artë, historia dhe kombi e se shkojnë drejt dhe gëtikët. Direkt çfarë kemi sjell në këtë koncert? Në këtë koncert kemi sjell vepra të një kalibri botëror, po të ndërtuara edhe me vepra shqiptare. Ndërto kemi kompozitorë si Franz Danzi apo si Cezadeja, që janë shqiptarë, ose tango të një njohura spanjolle, argentinase. Kryetari i Bashkisë Sotir Aqfilo mendon se ka ardhur momenti i rikthimit të jetës artistike. Madje i shkon më tej kur bën media se Korça për stinën e verës si dhe sezonin turistik ka hartuar një kalendar aktivitetesh dhe koncertesh. Po si që thate dhe jo, ne jemi duke filluar të kashojmë sezonin turistik dhe sezonin e aktiviteteve të organizuar nga Bashkia Korçës. Kemi pasur një koncert me serenatë të përfunduar. Në para pak ditësh, nërkohë që po vijon në këtë koncert të sotëm dhe do vazhdoj pastaj kalendari aktiviteteve i përgatitur nga Bashkisë të Korçës. Korça, ju e dini, në vitet e fundit ka qenë në shndruar në qendër arti dhe kulture në Shqipëri me një kalendar të pasur aktivitetesh, shumë prej tyre edhe ndërkombëtare. Pandemia padyshim që na ka kufizuar në vitin e kaluar edhe në këtë fillim viti, por përsisht situatës pandemis, ne kemi artur edhe një kalendar aktivitetesh dhe shpresojmë që edhe me përmirësim në kësaj situatet, kemi mundësi që këto aktivitetet ti zbatojmë, pra ti implementojmë me sukses, me sa më shumë pjesëmarrje, pasi në fundit janë aktivitetet që nuk kanë asnjë lloj kuptimi pa publikun, ardhashës korçare, shpresoj situata të lehtësohet dhe aktivitetet tona të ndjekin gjithnjë e më shumë njerëz. Korça, qyteti i njohur në juglindje të vendit, do të fillojë sezonin turistik me karnavale dhe janë të gjitha gjasat të mbyllet me festën e birës.